vetëm rizgjedhja e Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë dhe jep fund luftës në Ukrainë. Kjo është deklarata e fundit e kryeministrit të Hungarisë Viktor Orban gjatë një interviste për ish prezentuesin e Fox News Tucker Carlson. Lideri hungarez lavdroi politikën e jashtme të Trump, ndërsa kritikoi administratën e Joe Biden dhe qasjen e saj ndaj luftës. Ai shton se kthimi i Trump do të ishte vetmja rrugdalje nga konflikti. Rusët janë shumë të fortë, shumë të shumtë se ukrainasit. Të rrisni përsëri Trumpin. Trump është njeriu që mund të shpëtoj botën perëndimore, thot Orban. Megjithse Trump përballet me akuza penale për gjoja përpjekje për të përmbysur zgjedhjet e vitit 2020, thimi ish presidentit në detyrë do të ishte rruga e vetme për të dalë nga konflikti, argumentoi Orban, duke e quajtur gënjeshtër çdo sugjerim se Ukraina mund të mposhtë Rusin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.